Kosova përballet me sfida të shumta politike, sociale dhe ekonomike. Këtu në Washington ndodhen këto ditë disa veprimtarë që duan të tërhiqin vëmendjen për disa nga këto probleme që bëhen dhe më të mpreta, po të kesh parasysh që prekin ndjeshëm popullatën në moshë të re. Sot kemi këtu në studio kreun e forumit të profesionistëve të rinj të Kosovës, zotin Faton Bislimin, mirë se erdhe. Le të ndalemi pak te tema që sapo trajtuam lidhur me kuadrin ligjor të pritshëm për të penguar pra shkuarjen e djemve dhe burrave në Siri. Mungesa e perspektivës për brezin e ri, sa ndikon te kjo lloj prirje që është bërë aq shqetësuese sa doi një kuadër ligjor? E kuptueshme që mungesa e perspektivës është bazament mbi të cilën ndërtohen shumë lajthitje të njerëzve rrethtarmës tyre, veçanërisht të njerëzve që fatkeqësisht nuk kanë mundësi të gjejnë veten dhe mënyrën e mbijetesës në kushte të rënda ekonomike dhe shoqërore në cilat gjendet Kosova. Kjo normalisht do ndikojë edhe në ekstremizmin ose besimin ekstrem të njerëzve në çështje të ndryshme. Mirë po problemi më i madh që mungesa perspektive sjell për njerëz të ri është largimi drejt vendeve tjera, jo domosdoshmërisht drejt atyre që u diskutu më herët për luftën në Siri, që besoj se është temë që du diskutu, është temë për cilën ne duhet punojmë që të krijojmë mundësi për ta njerëz që të gjejnë veten në Kosovë. Mirë po, mos harrojmë se një pjesë e mirë atyre me siguri dëshirën edhe vullnetin e madh që e kanë edhe besimin e madh, ndoshta do thoja, në aspektin më fundamental ose më ekstremist religjioz i ka shtyrë që t'i bashkangjiten atij konflikti, po normalisht dhe mungesa perspektivës. Po për mungesë perspektivës, qytetarët e Kosovës më shumë janë msyn vendeve të Bashkimit Evropian, po pse jo dhe Amerikës edhe Kanadas viteve të fundit. Dhe ajo që është për të prengosur është se numri atyre që lëshojnë vendin tani, ose kapacitetet e tyre janë që do duhet ishin në Kosovë, do të thotë një pjesë e mirë njerëzve të shkolluar, një pjesë e mirë njerëzve që kanë mundësi të kontribuojnë për vendin e tyre, por që nuk ka kushte ende që ata ta japin maksimumin e tyre në Kosovë. Edhe kjo ka ndikuar që një pjesë e tyre të vazhdojnë të largohen nga Kosova dita ditës, por kjo nuk do të thotë që nuk ka në Kosovë njerëz që punojnë për të mirën e vendit, edhe unë jam optimist se ai vend do të ecë përpara, edhe njerëz të ri do të jenë shtylla mbi cilën kjo do të bëhet. Po dhe një nga këto rrugë sigurisht që Kosova shpreson që të arrihet me afrimin me integrimin Bashkimin Evropian. Edhe ekspertiza juaj me sa di akademike është pikërisht në këtë fushë. Kështu që desha t'ju pyes se cilat janë këto shanse dhe si do t'i përmirësojnë shanset për qytetarët e Kosovës. Po qytetarët e Kosovës ballafaqohen me sfida shumë, ndërto kryesoria do thoja unë është ngjecja e zhvillimit ekonomik të vendit. Zhvillimi ekonomik ose mungesa zhvillimit ekonomik në Kosovë parandalon edhe përmbushjen e kritereve shtesë që Kosova duhet i përmbush edhe në aspektin e integrimit evropian. Integrimi evropian për Kosovën është një rrugë e pandalshme, e pakthyeshme dhe e paalternativë deri në momentin kur nuk paraqitet diçka më e mirë. Tash e dim se për momentin në Evropë nuk ka diçka më të mirë, ne edhe shteti, edhe institucionet, edhe njerëzit e vullnetit mirë duhet punojnë na drejtim. Mirë po, rruga do të jetë gjatë, ne do të jemi real, do të jemi optimist, po do të jemi optimist me kurajo. Jo optimist të cilët do të presin se gjithçka do të bëhet mirë brenda natës. Ne e dim se Kosova ka ecë një rrugë, një trajektore të mundimshme deri në krijimin e shtetësisë, pavarësisë, po përfundimisht edhe deri në shirim. Edhe tani rruga është e vështirë, po në suaza tjera. Është e vështirë në aspektin e përparimit në ndërtimin institucional të shtetënor të Kosovës, po mbi gjithat përparimin mbi ndërtimin e një ekonomie të qëndrushme. Ju e dini se tani ne ende ndodhemi në një klim të pafavorshme ekonomike, të cilën e stimulon ende mosqartësia e plot e qasjes së bashkësisë evropiane vis-a-vis Kosovës, ka 5 shtete që nuk e ka njoftë të rende Kosovën, kjo edhe në lajthitje, edhe dëshiren, edhe vullnetin, po mbi gjitha edhe rrugën të cilën Kosova duhet të ndjekë drejt integrimit evropian. Po, por edhe problemet ose çështjet e brendshme janë ato që krijojnë një farë pasigurie, përveç faktit, do të thënë që 5 vendet bashkimit evropian nuk e kanë njohur Kosovën. Dhe desha të theksoja një aspekt, për shumë shoqëria civile nuk ka shumë ndikim tek politika në Kosovë dhe fatkesisht.
shoqëria është e politizuar, ju vetë provuat politikën, tani më shumë jeni si veprimtar, kështu që cili është mendimi juaj? Ka qenë një bashkëdyzim i shoqërisë civile dhe politikës në Kosovë që ka mbijetuar, më sot, po që ka jetuar ose ka koegzistuar, bashkëegzistuar që nga përfundimi pas luftës së drejtë tani. Dhe për arsye të shumta. Problemi më madhor i shoqërisë civile në Kosovë ka qenë dhe vazhdon të jetë pamundësia që të krijojë një bazament brenda shoqërisë kosovare për të mbijetuar. Shumica organizatave të mira shoqërisë civile në Kosovë kanë mbijetuar me përkraje financiare nga jashtë. Dhe në momentin që përfundon përkraje financiare, me një fjalë përfundon edhe aktivitetet e tyre. Ne duhet shkojmë drejt krijimit një shoqërie aktive civile, e cila mbijeton jo për interes të dikujt ose një grupi të caktuar, po e cila vazhdon dhe mbijeton për interes shoqënor. Edhe unë besoj që ka hapa të mirë që bëhen në atë drejtim, se sa është ndikimi në politikë, unë do thoja ka është ndikimi i dyanshëm, politika ndikon shoqërinë civile, sikurse që shoqëria civile ndikon politikën. Unë kam qenë pjesë e sfidës zgjedhore në zgjedhjet e fundit lokale në Kosovë, por nuk kam qenë asnjëherë antar i asnjë partie politike. Po, zoti Beslimi, vjen keq, po duhet të ndërpresim bisedën. Ju faleminderit shumë për pikpamjet tuaj dhe që erdhën në studion ton. Faleminderit edhe juve dhe ju dëshiroj sukses më të tjeshëm.